Ja, da muss das Jet Market fahren. Job, Ahmed, Job. Kuta kanë kapë qafën ty e di ti. Do ta mbyllë edhe këtë në diskutim. Mirë, se sa kemi personale, të lutem, dhe Malia. Nuk e kemi personale, Skerdi e ka patur detyrim politik për shkak të PD-s, apo jo, Skerdi? Po. Pra si rrëta në botë nuk do duhet kishtë hapsirë mediatike. Dhe të gjitha ta fundërina si puna jote, të cilë të ullë gjykoj, që do duhet ishi në një spital psikiatrik dhe jo në studio televizive, nuk kemi do bashkë një mua... Nuk e kemi personale, ju lutëm. Ore, pa, ikë më të jetë shatar anonim, jetë shatar, jetë rritë, ore, jetë rritë me bajgat, po jetë shatar, more, zëtëri. Ashtu, ti nuk krasohesh dot me mua, se po ta duash ti Shqiprin, më zotri, vjen dhe jeton këtu. Po ta duash ti Shqiprin, më shumë se unë, vjen dhe lufton që Shqipria vetë dhe mirë këtu. Po ti jetesh palaco, që në bakë është honorare nga Amerika, për të bërë gam, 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 për të lehu si qenë në përmeta. Këtu më bëllet dhe në diskutimi e me ty.